duhet i kritikojmë të tjerët, të gjithë ne, jemi mësuar të besojmë se ekziston kritikë konstruktive dhe kritikë jo konstruktive, kritikë për të ndihmuar personin dhe kritikë për të lënduar. Po çfarë është kritika që ne lëshojmë kundrejt një personi? Është energjia që ne i çojmë atij. Nëse kjo energji është shumë e fortë, ajo mund të shndërrohet në një programim për të. Nëse ne i themi një personi që nuk je i zgjuar, nuk je i talentuar, nuk je i bukur, ne jemi duke e programuar atë për këtë. Nëse i themi një personi që këtë apo atë nuk e bën mirë, atëherë kjo është energjia dhe vibracioni që ne jemi duke i përcjell atij. Mos duhet vallë të na pëlqej apo të jemi dakord me gjithçka tek të tjerët. Jo. Në vend të kritikës, ne mund thjesht të shprehim pëlqimin ose mos pëlqimin tonë, të shprehemi mbi atë që na bën të lumtur apo nuk na bën të lumtur, pa që nevoja që vlerësimi ynë subjektiv të lëndoj dikë tjetër. A duhet i kritikojmë të tjerët?